Prokuroria e Krimeve të Rënda ka pushuar se ekzistuari si etill dhe me urdhër të Edi Ramës është ndërruar në një prokurori private që nuk ndëshkon krimin e vjedhjes së zgjedhjeve, por e mbron ato. Sot, media ka zbuluar vendimin skandaloz për varrosjen e dosjes 184 të vjedhjes së zgjedhjeve në Dibër, pasi i bllokoi për 3 vjet hetimin e dosjes 184. Prokuroria e Krimeve të Rënda ka hequr dorë nga hetimi i saj, duke vendosur në fshehtësi mos kompetencën. Pasi u dështoi plani i mbylljes së hetimeve në heshtje dhe pa transparencë, kalimi i dosjes në prokurorinë e Dibrës është praktikisht mënyra e re e varrosjes hetimeve për vjedhjen e zgjedhjeve. Publikimi i përgjimeve nga gazeta prestigjioze gjermane Bild u faktoi shqiptarëve se në vjedhjen e zgjedhjeve në Dibër, partia në pushtet kishte vepruar si një organizat e mirëfillt kriminale. Shqiptarët dëgjuan me zë se si në krye të organizatës kriminale të vjedhjes së zgjedhjeve në Dibër ishte personalisht Edi Rama. Heqja dorë nga hetimi prej prokurisë së krimeve të Rënda është skenari që i siguron paprekshmëri Edi Ramës, Damian Gjiknurit, Pierin Dreut, Ulsi Manjës, Arben Keshit, Dionis Imerajt, Valbona Sakos dhe gjithë bandës së partisë në pushtet të kapur në flagrancë në përgjimet lishme të vetë prokurorisë. Heqja dorë nga hetimi dhe kalimi i dosjes në prokurorinë e Dibrës me urgjencë dhe në fshehtësi në prag të ngritjes së strukturës posaçme antikorrupsion, njohur si SPAKU, është qartësisht shmangja e kalimit të kësaj dosje për hetim në SPAK. Heqja dorë nga hetimi i prokurisë së krimeve të Rënda është prova se si hajdutët e zgjedhjeve nuk ndëshkohen, por mbrohen nga prokuroria e korruptuar e kontrolluar tërësisht nga Edi Rama. Duke marrë në mbrojtje organizatën kriminale të vjedhjes së zgjedhjeve në Dibër, një lloj siç po merren në mbrojtje edhe bandat e vjedhjes së zgjedhjeve në Durrës, Lesh, Tiranë dhe Elbasan, provohet se përsa kohë Edi Rama është në qeveri, në Shqipëri nuk ka për të pasur kurrë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Mbyllja e dosjes 184, duke e varrosur atë në Dibër, larg vëmendjes së opinionit publik, nuk ka për ta shpëtuar Edi Ramën nga përgjegjësia e tij direkte për vjedhjen e zgjedhjeve. Edi Rama mund të ketë hequr qafe për një kohë caktuar SPAK-un, por ai nuk mund të heqë dot qafe shqiptarët, shumica e cilëve kërkojnë largimin e tij të menjëhershëm. Faleminderit.